Edhe Prishtina kishte një dalje e kogja masovike, ishin 60.000. E kalon 20%. Ishin 60.000 votus që kanë dalë në Prishtinë dhe... Jo, 78.000 janë. Po, edhe është në rritje e sipër që fletë për një mobilizim të Mirë, po në krahasim me raundin e parë, në po të njëjtat, pra deri në ora 17, ka pas më shumë qytetarë që kanë dalë, pra 39.39%, ndërsa tani kemi të bëjmë me 35.24%. Gjithsesi është prapë, mendoj që është një mesatare disponimi mirë, tua i qytetarëve të pranueshme, edhe që është e mjaftueshme për me legjitimu pjesëmarrje nëse këtë proces zgjedhor. Sepse edhe pjesëmarrja vogël, sa më shumë pjesëmarrje, më shumë legjitimitet do të kenë ata kryetarë. Sa më pak, jo që vuhet në rrezik ose që vuhet pikpyetje e legjitimiteti tyre, po tregon që kanë ardhur me pak vota dhe me pjesëmarrje më të ulët. Arber, duhet të kalojmë të një kronik për të parë se si funksionojnë në teren ekipet, si funksionojnë zgjedhjet ekipet mobilet KQZ-s. Këtë na e sjell në storjen në vijim Armandi. Ta ndjekim. Lokalizohemi në fshatin Buzes të komunës së Dragashit, ku do të përcjellim një ekip mobil të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili po shkon në një familje për t'ia mundësuar një personi me komplikime shëndetësore votimin. Sipas të dhënave të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, komuna e Dragashit numëron diku rreth 40.000 qytetarë me të drejtë vote. Në fakt, në këtë komunë janë të shpërndara 3 ekipe mobile që po shkojnë për t'u mundësuar votimin atyre që për shkak të komplikimeve të ndryshme shëndetësore po e kanë të pamundur të votojnë. Ekipi mobil të cilin ne po e përcjellim është duke përdorur këtë veturë për ta kryer punën në teren. Në bagazhin e saj ndodhet një vend votim, ndërkaq ekipi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që po mundson këtë formë të votimit mban me vete gjithmonë edhe zyrtar policor. Vetura që ekipi mobil i KQZ-s po e përdor këtu në komunën e Dragashit nuk ka asnjë shenjë që identifikon këtë veturë si veturë zyrtare. Faleminderit shumë për kohën, faleminderit shumë për mundësinë, a mundeni me u prezantu fillimisht? Po, unë jam kryesuesi i ekipit mobil, Hajdullah Atullahu, vi nga fshati Bresan, edhe përfaqësoj ekipin mobil numër 1, domethënë që e përfshin fshatin Bresan, Kuk Libek, Kuk dhe fshatin Buzes. Cila është përgjegjësia jote sot në terma praktik? Domethënë na si ekip, domethënë shkojmë në për shtëpi për me marr, domethënë personat me nevojat veçanta. Shumica janë domethënë regionin që përfaqësojmë na, domethënë regionin e OPJ-s. Sa persona i ke ti në trajtim? I kam 48 persona, po 2 prej tyre kanë ndruar jetë edhe për shkak kohës shumë të afër, domethënë pi zgjedhjeve të para që kenë. Domethënë tash 2 i kena ma pak, domethënë po nuk janë largu prej listas, edhe disa prej personave nuk gjenden për momentin në Kosovë. Cila është veçantia e kësaj pune në teren? Veçantia ka sfidat e veta, si çdo punë. Tash koha me shi, kemi përjetuar edhe kohë me borë, kur ishte trajësitë e lartë bora, përgjithësi shkon shumë mirë, po i ka vështirësitë e veta, normalisht. Janë gjitha kushtet për të punuar në teren? Gjitha kushtet e terenit janë, po, absolutisht. Familja që ekipi mobil e vizitoi nuk deshi që të xhirohet nga kamerat, andaj edhe ne respektuam këtë vendim. Kthehemi në studio. Kjo kronik po lidhet edhe me pyetjen që u parashtrova dhe ju thash do ta diskutojmë pra për personat të cilët kanë nevojë për asistencë. Patëm disa raportime, tash çfarë obligime ka KQZ-ja dhe si duhet t'i trajtoj këto raste?
kur nuk ka qenë lajm kjo votimi me asistencë në këtë përmasa se u bën këtë zgjedhje. Votimi me asistencë parim është i lejuar, që nënkupton persona cilët nuk